Si përfaqësi të konsiderueshme toke të mbjella me kultura të ndryshme bujësore po dëmtohen nga kërkaleci i kuq. Probleme më të mëdha i kanë fermerët në zonën e Divjakës, të cilët thonë se dëmet nga kërkaleci janë të mëdha. Edhe na ka bërë shumë dëme në bujësi. Në Shalqi, siç e shikoni edhe vet, në Blektori, në Faragjere. Këtu do jetë problem edhe për Baktin. Unë tani sa fillova dije me të mbjellur 5 hektarë Shalqi me fidan, duke mbjellur grat para, kërkaleci duke e prerë komplet prapa. Fermerët thonë se kanë përdorur pesticide për dizinfektim të tokës, por atu nuk kanë dhënë efekt. Asi gjësë për banë efekt. Ngelim duke së për 4, nga 200 lek helim 200 lek të vjetra në ditë, asi loj efekti s'ka bërë. Ku janë këto agronom, për qa marin rogat? Orë t'i hiki fare, e di që jemi vetë agronom, se sa marin rogat kota, të rrina për zyra dhe... Pati edhe vjetë, për si vjetë kam shumë. Si vjetë ishi pa përmajshëm. Nuk e që i bënë. Deri më tani, fermerët e fshatit Sopës janë më të dëmtuarit nga kërkaleci. Ne këtu jemi munduar me këto mjetët tona, këto s'kanë dhe në efekt. Aje do s'përkati nga ajri. Me aeroplan, nuk e di se si mund bëhet, e di vetë ato. Ju si kërë plakë, keni marë kontakë me dërinë e bëjtë? Po kemi marë. Qa kanë thënë? Kemi marë dhe së shpeti do vinë ato helmet, gjarat, jo këtë bëjnë efekt, jo s'bëjnë. Fermerët kërkojnë një ekspertizë nga specialistët e bujësisë për preparacione që duhen përdorur pasi situata është alarmante, ajsa të bëhet dhe spërkatje me avion si në të shkuarën.